Pozicioni kombëtar i Greqisë për emrin është i qartë, emër me përcaktim gjeografik për përdorim të përgjithshëm, deklaroi shefi diplomacisë greke Evangelos Venizelos në New York pas takimin me sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon. Duke theksuar se Ban Ki-moon i njeh mirë pozicionet e Athinës për emrin në Shkup, sipas Venizelos, një zgjedhje e tillë do të ndihmonte Maqedoninë që të ketë perspektivë evropiane që është shumë e rëndësishme për Greqinë, e cila, siç theksoi, dëshiron stabilitet në rajonin e Ballkanit Perëndimor.